Не ды, не ды, не ды, не ды. Алло, алло. Мэри так мешает. Hi, unë jam Sara Hoxha dhe mirë se erdhët në vlogun tim. Video e pare vlogut tim do të jetë për pyetjet më të sikletshme që mua më bëjnë vazhdimisht dhe unë gjithmonë i shmang, por jo sot. Sot do t'i themi të gjitha. Shpresojmë. Fillojmë me pyetjen 1 milion dollarëshe. A do bëni dasëm dhe si do e bëni? Do më thënë një pyetje, po dy. Ne kemi qef të bëjmë një dasëm. Problemi më i madh është deri tani që nuk e kemi vendosur akoma, a do bëjmë një dasëm shumë të madhe apo një dasëm të vogël, private, modeste, të thjeshtë, ashtu siç kam qef unë. Dhe këtë gjë akoma nuk e kemi vendosur, po që kur ta vendosim do merrni vesh edhe ju patjetër. A e ka ndryshuar lindja e poem marrëdhënien tuaj? Unë do thoja që e ka ndryshuar në kuptimin e mirë të fjalës. Më përpara kemi qenë vetëm unë dhe Ledri, tani jemi unë, Ledri dhe poem. Jemi unë dhe Ledri që kujdesemi për një qenie tjetër, që mundohemi t'i falem sa më shumë dashuri, kjo na bën që edhe ne t'i tregojmë njëri tjetrit sa më shumë dashuri. Dhe po, e ka ndryshuar, patjetër. A ja kontrollon ndonjëherë Ledrit Instagramin? Jo. Jo, jo. Unë, jo. Asnjëherë. Kur? Pse nuk e ke akoma mbiemrin Vula? Edhe mund ta kem. Okej, edhe s'mund ta kem, por edhe mund ta kem. Edhe s'mund ta kem, edhe mund ta kem. Shtatzani e menduar apo ndodhi rastësisht? Shtatzania ishte e menduar. E menduar sepse ne kishim një vit që provonim dhe nuk po ndodhte, por ndodhi në një moment që ne nuk e prisnim fare dhe na lumturoi akoma më shumë fakti që ne nuk e prisnim fare në atë moment që ndodhi, kështu që everything happens for a reason. Sa beson në astrologji dhe çfarë mendimi ke? Okay, unë, Sara Hoxha, jam binjakët sepse kam lindur në 11 qershor të vitit 1992 në orë 11:35. Nuk ja kam iden fare këtyre gjërave. Cila pjesë e trupit të Ledrit të pëlqen më shumë, po Ledri tek ty? Ledri e ka thënë dhe vetë që më shumë i pëlqen sytë tek unë, ka qenë gjëja e parë që ka vënë re. Dhe vazhdon akoma tjetë ashtu, më duket. Ama mua më pëlqen te Ledri Duart. Duart, pa. Duart i ka shumë të bukura. Përveç gjërave të tjera që mua më pëlqejnë, pa tjetër, po Duart ka qenë po ashtu gjëja që unë ja kam vënë re që në fillim dhe ka qenë fotoja e parë që mua më ka dërguar atëhera, kur flisnim në fillim parë. Bëre lindje naturale apo cezariane? Unë personalisht jam pro lindjes naturale, sepse mendoj që si mami dhe bebi duhet ta përjetojnë atë procesin e lindjes naturale. Gjithmonë nëse nuk vjet në pikë pyetje shëndeti i mamit ose i bebit, patjetër, unë shumë pak për një kohë shumë të shkurtër i shpëtova cezarianës, por ndodhi natyrale. Si ka qenë hera e parë që je dehur? Nuk e mbaj mend sepse kam qenë dehur. Nuk e mbaj mend. Kur e njohë Ledrin, çfarë të pëlqeu? Pamja, fama apo lekët? Unë Ledrin kur kam takuar për herë të parë nuk e dija fare se kush ishte dhe kjo nuk kuptohet se çfarë më ka pëlqyer mua te Ledri. A e ke pas problem gjithdhënien? Po, unë gjithdhënien e kam pas shumë problem. Mendoja se isha shumë e përgatitur për këtë periudhë pas shtatzanie, po ishte diçka shumë e vështirë për mua, diçka shumë e dhimbshme dhe unë kam bërë vërtet çmos që
ti jepja poem gjithë, sepse doja pa tjetër ta bëja këtë gjë. Dhe për këtë gjë, unë nuk jam penduar në asnjë moment, edhe kur i mendoj të gjitha ato gjëra që kam kaluar, të gjitha probleme që kam kaluar me gjithë, ja ka vlerë. Ai grindur zën ndonjëherë me vllajin. Unë me vllajin, me Kevin, jo jemi zën, po jemi ferur gati, sidomos në moshën e adoleshencës, kur ai pretendonte të ishte vllai i madh, ndërkohë që nuk është, është vllai më i vogël dhe më vinte orare që nga kjo orë deri në këtë orë ti mund të rrish në internet dhe nga kjo orë deri në këtë orë ti mund të flasësh në telefon, edhe që mua më ikte truri. Domethënë jemi therur, po tani jemi shumë shok të mirë dhe e dua shumë. Kevin, a je zënë ndonjëherë me Ledrin aq shumë sa ke menduar të ndahesh? Po. Jemi zënë, jemi ndarë, kemi ndarë edhe tokat, kemi bërë çdo gjë, po prapë e kemi gjetë rrugën të njëri tjetëri, kështu që më gjej një çift që nuk është zënë dhe nuk është ndarë ndonjëherë në jetën. Këtu jemi akoma. Cili është pozicioni preferuar i Ledrit? Nuk dua t'i përgjigjem kësaj pyetje, nuk dua t'i përgjigjem. Jo, po kjo pyetje s'është fare për mua njëherë. Jo, fikeni se u degenerua fare tani. Më bëni subscribe dhe shifemi në videon e radhër. Ciao! Bëni subscribe.